Ekspertët mjedisor ngren alarmin sa i takon mbeturinave të hedhura pa kriter në Lumindrin, të cilat më pas depozitohen në det. Një situatë alarmante vihet re në grykderdhjen e Lumindrin në Kunevain, ku mbeturina të shumta plastike dhe jo vetëm shkaktojnë dëme të shumta tek specjet nënujore. Përveç kësaj, të gjitha mbeturinat nga deti dalin në breg, duke krijuar ndotje mjedisore dhe një imazh as pak të këndshëm. Specialisti Jak Gjini tregon më tepër mbi ndikimin që kanë këto mbetje në det dhe në mjedis, ndërsa thekson se duhet më shumë ndërgjegjësim nga qytetarët në administrimin e mbetjeve. Ndotja detare, veçanërisht nga mbetjet plastike, gjithmonë e më shumë po bëhet empret për vetë natyren e kësaj ndotje, për arsye se mbetjet plastike, si që dimë dhe në përgjithësi komuniteti, njerëzit janë të informuar se dekompozimi i mbetjeve plastike zgjat me vite deri në 400. Ka prej tyre plastike që zgjat akoma dhe më shumë. Dhe në mjedisin detar kanë precedentin e shumë ngelin si në grask të tjera organizma mbytën duke u veshur me alga dhe duke i kamuflu si ushim, mbytën pesh ndryshëm me breshka detare, gjitar detare, akoma më të mëdhej që ngelen dhe në rjetët e plastike. Po ashtu dhe këto grimsat e polisterolit, shpesherë që notojnë i për shpendet detare, njifën si natrohen si ushim. Dhe dami që bajnë organizëm i tyre, është mbytës. Por një pjesë e këtyn organizma tashmate dëmtuara vjen në tavolina tona në formën e ushimit dhe këshu në i farë mënyre këtë dam që ne bajmë na vjen në bazën tonë ushimore. Por pikës pare ne duhet në alojmë borimet e ndotjes, ku prodhohen të mbetjet plastike. Për fatë keqë ne kemi shumë shtëpia të veçuara në fshat, kemi grupe shtëpiash ku a kemi nuk ka akses se sistemi i pastrimit për t'i arrit ato. Akoma njerëzit nuk kanë ndërru sjellje që t'jenë ma miqësorë në mjedisin, të kuptojnë se qëfar dami ka nga mjedise shumë atraktive që kanë qenë luginat e përrenjeve malorë, sot janë këthy në mjedise jashtëzakonisht jo estetike, shumë të damshme, jo vetëm me për synin, por pra veçanërisht në mjedise turistike. Qështë luginat e prajeve malorë nga mjedise mjaft atraktive turistike me vlera estetike të pak rasushme, sot janë këthyë në vendet ndoto në përfat keqë. Që pra largohë turizmi, gjithashtu pra sjellë impakt negativ dhe nga pjesa estetike sjellë impakt negativ dhe në pjesën shpirtërore, në pjesën e brendshme njeriu para këtij mjedisi të ndotur. Një tjetër fenomen që po prek vjen bregdetare të Shëngjinit është erozioni detar. Sipas specialistit të mjedisit, deti vitet e fundit në zona të ndryshme ka përparuar shumë drejt tokës. Kemi të paktën 4 vjet që bregdeti i Shëngjinit, bregdeti në zonën e ulët goditet nga stuhit detare që pak a shumë e godasin perpendikular, që vazhdojnë 2-3 ditë, është jena brenda kësaj periudhës ku pritën këto lloj stuhish detare. Pra, që nga fundi tetorit, në nor, deri në shkurt fundi shkurit, edhe në mars mund të ndodhi, që goditet të paktën 2 herë. Dhe jo vetëm stuhit detare që për një kohë shumë të shkurtur, bregun e erodojnë dhe marrin sasirat mëdha, dherash, dhe prishin mjedisin toksor, mjedisin e plajit që janë azisu me kohë dunat, nuk kemi ma dunat, dhe po përparon në mënyrë mjaft shpejt. Ajo shifre që ne kemi përmend shumë herë, 2 metre gjysë në vit, është një shifre mesatare, por në fakt ka vene ku ka arrit, si që jemi këtu afer grykderdhjes, ka arrit edhe 10 metra në vit. Një dami vërtet kolosal që ti ta kthesh në mjedis detar të prishin gjithë këto mjedisi shumë të pasura me biodiversitet si që janë lagunat e Kunevainit, pshuhën për një shumë lëshmëri biologjike, jo vetëm në nivel kombëtar, por në nivel botëror, sepse akoma kanë strehen këtu mjaft specie që janë në rrezik zhdukje në nivel botëror.
Ekspertët vijojnë të bien kambanave të alarmit sa i takon ndotjes dhe erozionit, megjithatë ndërhyrjet mungojnë totalisht.